Svako živo biće na planeti, ono voli pažnju, jel tako? I da mu se posveti pažnja, isto kao ova sadnica. Me gjitha gjanja që mund gëzon shumë është fakti që përmes Green Agendas arritëm të krijonim disa grupe që punojmë tashmë në teren, grupe të cilat ka një ditë qarta se si duhet ndërhyrë dhe ku duhet ndërhyrë në gjithë mjedisin e komunës Dajqë. Nadamo se da će svi učesnici Zelene agende na Balkanu jednog dana doći ovdje zajedno i jesti plodove sa ovog drveta.